Takim në ëndër, kështu titullohet projekti më I fundit I Galerisë Kombëtare të Arteve, I cili ka çelur siparin e tij dje në mbrëmje me ekspozitën e piktorit durrsak Ilir Berhami. Ky projekt ka si qëllim evidentimin e talenteve të reja në fushën e artit figurativ nga të gjitha trevat shqiptare. Kushti I përzgjedhjes së këtyre artistëve sipas drejtorit të Galerisë Hado është se ata nuk duhet të kenë çelur më parë ekspozita personale në Galerinë Kombëtare të Arteve apo në galeri të tjera. Artisti I pari përzgjedhur ishte pikërisht durrsaku Ilir Berhami, I cili e ka përjetuar si një eksperiencë të veçantë çeljen e ekspozitës së tij në galerinë më të rëndësishme të kryeqytetit. Ishte jashtëmase e bukur kjo realizimi I kësaj ëndre sepse kisha kohë që matesha për të marrë pjesë në një ekspozitë kombëtare. Kjo ekspozitë retrospektiv përmban mbi 30 punime të piktorit të realizuara gjatë viteve të fundit. Sipas tij, temat e pikturave janë ndërtuar mbi tre këndshin Eva, Adami dhe Natyra, të cilat ndërthuren më së miri me frymën moderne të pikturës së sotme. Vjetre gjithashtu një përpjekje mjaft e mirë e piktorit për lëvrimin e rrymës kubiste në pikturat e tij.